Një seancë që vë në pikë pyetje vetbesimin të reforma në drejtësi dhe një transkript që ngre akuza serioze. Kur vendimarrja duket se deformohet brenda institucioneve që duhet të garantojnë drejtësinë, dilema mbi përzgjedhjet bëhet e pashmangshme. Pikërisht në këtë kontekst ngrihen pikpyetje mbi procesin që çoi në emërimin e drejtorit të BKH-s dhe mbi mënyrën si u trajtua kandidatura e Joni Keta. Sipas një investigimi të detajuar, procedura e ndjekur për përzgjedhjen dhe emërimin paraqitet si një proces i deformuar, larg standardeve të transparencës dhe meritokracisë që synonte reforma. Rruga e ndjekur përzgjedhëse, përmbysja e renditjes së kandidatëve dhe mënyra si u formalizua vendimi në KLP krijojnë perceptimin e një farse institucionale. Komisioni përzgjedhës i përbër nga 3 prokurorë të SPAK vlerësoi kandidatët sipas kritereve ligjore, duke nxjerrë një renditje të qartë ku Joni Keta rezultonte i gjashti me 69.99 pikë, ndërsa kandidati i parë kishte diferencë të dukshme. Megjithato, pavarësisht këtij rezultati, rekomandimi final përfundoi pikërisht te Keta, duke ngritur dyshime mbi mënyrën e vendimarrjes. Madje një prej antarëve, Behar Dibra, ka shënuar kundërshtim në vendim, duke propozuar një kandidat tjetër, por ky qëndrim nuk u reflektua në debatet publike. Transkripti i mbledhjes së 12 dhjetorit 2025 në KLP zbula një diskutim të kufizuar, ku kërkesat për transparencë dhe lexim të plotë të materialeve u anashkaluan në favor të një procedure të përmbledhur. Diskutimet u përqendruan më shumë te forma se sa te thelbi, ndërsa mungoi një analizë e thelluar mbi përzgjedhjen e kandidatit. Në fund vendimi u miratua me 11 vota pro dhe asnjë kundër, pa një debat real mbi kundërshtimet apo diferencat në vlerësim. Kjo mënyrë procedimi, e shoqëruar me mungesë transparence dhe diskutimi, e vendos në qendër të kritikave emërimin e Joni Ketës, duke ngritur dyshime mbi standardet reale të procesit dhe mbi rolin e institucioneve që duhet të garantojnë drejtësi dhe integritet.